6 miliarde euro, është ky fondi që Bashkimi Evropian ka planifikuar të ndaj për Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi, Bosnjë-Hercegovinën dhe Serbinë për periudhën 2024-2027 për të përshpejtuar integrimin Evropian të Ballkanit Perëndimor. Por plani për lëvrimin e parave ka një kusht. Kush i kryen reformat e parashikuara i merr fondet, ata që nuk punojnë mbeten prapa. Me gazetarin ton të ekonomist Mario Braka do të diskutojmë për të kuptuar më shumë thesin e parave që Bashkimi Evropian do t'ia për popujt e Ballkanit, por me disa kushte të cilat do t'i diskutojmë tani dhe sa është ky fond në thërsinë e vet dhe si do të ndahet për secilin shtet. Mario, mirëserdhe. Atëherë edhe një për të kuptuar çfarë përmban plani i rritjes ekonomike të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ndonëse nga Kosova nuk patëm përfajsi, po ashtu edhe nga Malizi, janë 6 miliard euro në dispozicion, të akorduara që në konferencën për procesin e Berlinit, kujtojmë që ne ishim mikpritës të samitit, ndërkohë 2 miliard janë grante, pra para e thënë thjesht falas që jepet nga Komisioni Europian për vendet, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, ndërkohë që pjesa tjetër, 4 miliard janë kredi. E reja ditën e sotme është edhe në këtë 4 miliard do të ketë një ndarje, 3 miliard do të jenë për investime të dedikuara vetëm në infrastrukturë hekurudhore dhe rrugore, ndërkohë që 1 miliard do të jenë varësit nevojave që vendet do të shfaqin dhe do të paraqesin propozimet e tyre. Në total janë 6 miliard euro, sigurisht që kjo mund të jetë një shifër në rritje. Lajmi i ri i mirë që u dha nga komisioneri për zgjerimin Varheli ishte që mund të ketë edhe një rritje më tej të fondit përveç se sa ati 6 miliardit të paracaktuar që në fund vitin e shkuar. Mario, duhet kuptoj diçka ndoshta edhe për shikuesit të cilët dëgjojnë miliarda euro që Bashkimi Evropian jep Shqipërisë. Kur themi grante dhe kredi, marrim konkretisht kredi. Jepen, do me thënë, Bashkimi Evropian jep çdo shteti kredi? Si do lëvrojnë këto para? Kur themi kredi, si? Atër, ideja është, ky është një fond i cili në një farë mënyrë garantor është Komisioni Europian, por disbursimi i tyre do të bëhet nga institucionet financiare të Komisionit Europian, që në këtë rast janë Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe BEI, Banka Europiane e Investimeve. Pra, këto janë dy institucionet cilat do të bëjnë menaxhimin e fondeve. Që do të thotë? Shqipëria, Serbia, Malizi, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Bosnjë-Hercegovina, ministrit e financave kryesisht dhe ato të infrastrukturës, sepse kanë tipologji të ndryshme për secilin shtet, do të paraqesin projekte. Pra, për një hekurudh. Marrim rastin konkret Vor Hanihotit, që është hekurudha e cila pritet nis vitin e ardhshëm ndërtimi i saj. Ne kishim një projekt konkret, e paraqitëm atë dhe morëm një financim në vlerën e më shumë se sa 117 milionë eurove nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, e njëjta do të funksionojë edhe me projektet e tjera. Pra, ti ke një projekt e prezanton atë. Një projekt që duhet të jetë i mirë menduar, me kostot justifikuara. Dhe më pas, Bashkimi Evropian i disburson këto para përmes këtyre institucioneve. Po, por përveç se sa të paraqitet projekti, do duhet edhe reformat. Ajo që ti lexo the pak më herët që do duhet që të përmbushen kushtet për të përfituar fondet. Sepse sigurisht që nuk ka para gratis, duhet të jenë disa reforma. Mirë, ku është mbështetur ky plan, Mario? Pra le të themi cilat janë shtyllat kryesore dhe kalojmë te grafika tjetër. Ashtu si në fakt që prej planeve prej vitit 2000 në fakt ka pasur disa plane për Ballkanin Perëndimor nga Bashkimi Evropian, ky është më i fundit, i cili do të zgjas edhe për 3 vite të ardhshme deri në vitin 2027, kryesisht ka për qëllim forcimin e integrimit ekonomik në tregun unik të Bashkimit Evropian. E thënë thjesht, për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian si një shtet anëtar me drejta plota, si në rrafshin politik, atë juridik e tjerë, do të duhet që në fakt arrijet integrimi ekonomik. Aktualisht, një raport i fundit i Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim tregon që Shqipëria bashkë me vendet e tjera të rajonit në fakt ka një distancë kohore, pra për të arritur standardin e zhvillimit të vendeve të Bashkimit Evropian do ju duhen 70 vite me ritmet e rritjes ekonomike dhe të ardhurat përfitim që kanë aktualisht. Dhe pikërisht me këto para që jepen, pra me 6 miliard, 1 miliard për secilin shtet, në fakt qëllimi është të inkurajohet më tej zhvillimi ekonomik dhe ritmet e rritjes të jenë aq të shpejta sa të mos duhet presin 70 vite, po të presin më pak. Ndërkohë që kemi forcimin e integrimit ekonomik brenda Ballkanit Perëndimor. Ne kemi disa nisma në fakt, cilat janë në proces, kemi CEFTA-n, kishim Ballkanin e Hapur, një nismë e cila le të themi ishte pararoje procesit Berlinit, por me ringjalljen e procesit Berlinit le të themi për momentin ka ngelur pezull dhe le të themi ky është qëllimi kryesor që vendet e Ballkanit, 6 shtetet e rajonit, Shqipëria bashkë me Serbinë, Malin e Zi, Kosovën, Maqedoninë e Veriut dhe Bosnjë-Hercegovinën të bashkëveprojnë me njëra tjetrën. Por për momentin nuk po ndodh. Marrëdhëniet tregtare mes vendeve në fakt janë nivele të ulta, madje në rënje me vitet e shkuara. Dhe pikërisht u vijnë ndihmë ato fondet, ndërtimi i rrjeteve të komunikacionit hekurudhor,
por ne vërtet kemi vor Hani Hoti, Tiranë Durrës, por edhe Lim Pogradec, pra do të bëhet një lloj zgjatimi që do të shkojë nga Shqipëria dhe do të bëjë ndërlidhjen edhe me Durrës, Prishtinë, linja e korridore tjetër. Ndërkohë kemi për shpejtimin e reformave strukturore. Një reformë nuk është vetëm një gjë e shkruar në letër, sigurisht ajo është faza fillestare, por që ajo të se ndërtohet, materializohet, do duhen para, si çdo gjë tjetër. Dhe ky është qëllimi, që me ato para, këto reforma të cilat ndërmerren, që mund të jenë ekonomike dhe jo vetëm, pra në gjithë atë diskutimin që u bë ditën e sotme, nuk u përqendrua çdo gjë vetëm te ekonomia. Sigurisht qëllimi kryesor është ekonomia, por siç u vënë duke edhe nga komisioneri Barheli, në rast se ne nuk kemi një shtet ligjor, në rast se nuk luftohet korrupsioni, sado para të hidhen, sado të investohet, jo vetëm nga Bashkimi Evropian, por edhe nga lea të tjerë, asnjëherë nuk do të arrihet që të korren ato frytet atij investimi. Prandaj do duhet që të shoqërohet edhe me reforma në sektor të tjerë. Kemi rritjen e asistencës financiare për të ndihmuar reformat, që është le të themi një instrument ndihmës i ati bazë. Do duhet që ne të ndërmarrim reforma për të ndryshuar tipologjinë ekonomisë që ne kemi. U vum duke ditën e sotme, por edhe një sër raportesh e reja sërish ditën e sotme ishte që përveç se sa institucioneve europiane pati pjesëmarrje edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore në raportet e cilave është vënë duke që Shqipëria ka një lloj ekonomie të prapambetur, pra një lloj ekonomie që është e bazuar kryesisht tek bujësia dhe shërbimet, por që duhet shkojë tek ajo digitalja, ku në fokus të cilët mbetet burimi njerëzor, pra burimet njerëzore. Dhe pikërisht ky është qëllimi i fondit, që të bëjë që modeli ekonomik të shkojë nga ai prapambetur i cili prodhon pak tek ai i avancuar digital që prodhon shumë. Plani rritjes ekonomike për vendet e Ballkanit Perëndimor, që ishte edhe fokusi i këtij samiti që është mbajtur sot në Tiranë, cilat janë objektivat e tij? Objektivi kryesor është ai që të integrohen sa më shpejt për të arritur në le të themi standardin e vendeve të Bashkimit Evropian, por ai dytësor është ritmet e rritjes të jenë 10% më të larta. Pra, nëse sot vendet e Ballkanit Perëndimor zgjeron mesatarisht me 3.5 deri në 3.7% varësi të viteve, të paktën në 5 vitet e fundit kjo ka qenë rritja ekonomike, në fakt synohet që me këto para të injektuara në ekonomitë e vendeve të rajonit rriten me 10%, pra që do të ishte një shifër e konsiderueshme. Ka një sër raporte të cilat thonë që rritja ekonomike e një shteti deri në nivelin 4% nuk përkthehet në mirëqenie për qytetar. Pra është një le të themi një ritëm i kënaqshëm, por që nuk përkthehet në më shumë mirëqenie për qytetar. Prandaj me një rritje ekonomike 10%, qytetarët do të ndiheshin më të pasur, le ta themi në këtë mënyrë. Do të prekeshin, do të kishte edhe aty, le të themi, një do ta ndjenin atë rritje ekonomike. Të zvogëlohet hendeku i të ardhurave me vendet e Bashkimit Evropian. Aktualisht Shqipëria ka të ardhurat për frym $8,800 për llogaritën me kursin aktual të këmbimit. Dhe me një rritje 10%, me një rritje sa mund të shkojë për shembull të ardhurat? Po mund të shkojmë deri në $12,000 të ardhurat për frym, por nëse krahasojmë me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, ato kanë mesatare sot që shkon nga 65 deri në 8,000 euro për frym, pra që jemi 5.5 deri në 5.7 herë më pak. Kështu që do duhet të ecim shpejt për të kapur ritmet. Të përshpejtojnë integrimin drejt Bashkimit Evropian, ajo që u tha që nuk bëhet vetëm fjalë për një proces. Komisioneri e tha që me këto kushte që ne po ju ofrojmë, me këto para që po ju ofrojmë, ne po ju trajtojmë si të ishit pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian, sepse në një farë mënyrë fondet që Bashkimi Evropian jep kryesisht janë destinuara për vendet anëtare, po përfshirja vendeve kandidate dhe atyre të tjerave aspirante ishte pikërisht për t'i treguar rajonit që në fakt ne ju duam, por edhe ju duhet bëni pjesën tuaj për të qenë pjesë e jona. Të frenojë emigracionin dhe të nxisë punësimin. Ne dim shumë mirë që vendet e Bashkimit Evropian kanë nevojë për fuqi punëtore. Gjermania ka ndërmarr disa herë masa ligjore për të marr fuqi punëtore nga Shqipëria dhe jo vetëm. Dhe ja ka dalë. Dhe ja ka dalë, por gjithsesi ata janë të interesuar që të ruajnë disa ekuilibra, veçanërisht në zonat rurale ne kemi pasur ritme të larta emigracioni dhe e reja në gjithë atë masë prej 6 miliard eurosh, 1 miliard për secilin vend, është që do të përfitojnë direkt edhe 61 njësitë e bashkive që ne kemi në vend, por janë 500 bashki në gjithë Ballkanin Perëndimor, kështu që do të marrin fonde të dedikuara me qëllim pikërisht për të ndalur emigracionin veçanërisht të rinj. Këto janë objektivat, megjithatë, çfarë tjetër ofron plani rritjes ekonomike për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe si mund të përfitojë Shqipëria, Mario? Plani rritjes, le të themi, është ajo masa e madhe, ajo kupola e madhe, ndërkohë që janë një sër instrumentash të tjerë, cilët funksionojnë për të realizuar atë qëllimin e madh të integrimit në vendet e në Bashkimin Evropian. Kemi Ballkanin Perëndimor drejt sistemit evropian të pagesave. Ditën e djeshme në ambientet e Bankës Shqipërisë u mblodhën ministrat e financave dhe ekonomistë të vendeve të rajonit dhe guvernatorët e bankave qendrore për të bërë të mundur aplikimin. Ne do ta kemi në qershor, në fakt, kështu u tha ditën e djeshme nga guvernatori Seiko, që do të thotë që për çdo
para që një emigrant shqiptar dërgon në vend, që për vitin e shkuar sa për ta kuptuar më thjesht, ishin 1.5 miliard euro të dërguara nga kryesisht Gjermania, Britania e Madhe dhe vendet tjera që ne kemi diasporën ton, dhe për këto 1.5 miliard euro që u dërguan në vend, u paguan 13 milion euro komision, pra komision transakcionesh, që duhet paguash më tepër që të pagesat kryet. Dhe me hyrje në këtë sistem që quhet ndryshe sistemi SEPA, këto kosto gati zerohen, ulen dhe sigurisht kjo është në benefit të qytetarëve. Kemi programin e tregut të përbashkët të Bashkimit Evropian, është le të themi një lloj zhvillimi i CEFTA-s që ne kemi aktualisht për tregtinë e lirë. Ne aktualisht kamionët shqiptar, por edhe të vendeve tjera të rajonit që çojnë dhe marrin mallra nga njëri vend në tjetrin, presin mesatarisht 1 orë e 21 minuta, le të themi nga koha që ka matur CEFTA, dhe sigurisht që kjo është një kohë shumë e lartë dhe sjell problematika si në humbje të produktit, po edhe në synimi është për ta ulur, le të themi, këtë periudhë kohore. Në fakt synimi ka qenë për ta zeruar fare, pra të mos ketë burokraci. Sigurisht, ai është qëllimi për momentin. Kemi tregjet digjitale dhe tregu i përbashkët. Siç e tham, modeli që aktualisht kemi nuk është ai që Bashkimi Evropian kërkon dhe ky është synimi. Prandaj edhe te kjo pjesë është pikërisht individi, burimet njerëzore për të investuar tek ta, thot Bashkimi Evropian, përndryshe nuk mund të arrihet kurrë që të bëhet ai lloj ndërveprimi. Eficienca energjetike dhe dekarbonizimi, ne në fakt le ta themi që e kemi një kusht të përmbushur. Shqipëria prodhon 99% të energjisë elektrike nga burime të rinovueshme hidrocentrale, por vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor nuk e kanë ai zhvilluar këtë treg. Kosova përdor ende qymyrgurin, por ashtu edhe Serbia, Mali, kështu që le të themi në këtë drejtim ne nuk mund të bëjmë aplikime sepse në një farë mënyrë kemi të përmbushur, kemi panelet fotovoltaike, energjinë eolike, por mund të përdorim një pjesë të këtyre fondeve të destinuara për eficiencën energjetike dhe dekarbonizimin, mund ta përdorim për ta kanalizuar në tëra nevoja që ne kemi. A ekzistojnë propozime konkrete sektor për të kërkuar mbështetje me fonde në vendin tonë? Jo, përveç se sa fondi deri tani është i pamiratuar, do duhet ta themi, pra është le të themi një dokument i cili qarkullon, por ende nuk ka diçka konkrete. Edhe ne si vend nuk kemi bërë aplikimin e parë ende, flitet për të bërë në qershor, por në fakt nga komisioneri për fqinësinë e mirë u tha që vendet fakt kanë vetëm një muaj kohë, ndërkohë që ne presim që ta bëjmë aplikimin në qershor dhe kryesisht ndonë se janë 7 sektorët ku mund të aplikohet për të marrë fonde, ne kemi përgjithsisht këto tre drejtime në cilat do të kërkojmë, infrastruktura e kurudhore, janë ato, po kryen disa studime fizibiliteti për e kurudhën e cila shkon në juglindje të vendit që na lidh me Greqinë, por edhe me Maqedoninë e Veriut do të kemi disa projekte tjera, infrastruktura rrugore gjithashtu këtu do të kërkojmë fonde, dhe energjia rinovueshme e kemi të zhvilluar deri diku si treg, por zë vetëm 5%, më pak se 5% të prodhimit total të energjisë elektrike, dhe këtu me kryesisht me futjen e kompanive të interesuara në drejtim të eolikëve, do të kemi ato objektivin për mbushjen e objektivit për që në 2030-ën në eksportues neto të energjisë. Mario, të falenderoj shumë për gjitha detajet, informacionet që na përcollet edhe përmes grafikave për të kuptuar se çfarë përmban plani rritjes ekonomike për vendet e Ballkanit Perëndimor, çfarë përfiton, çfarë do të përfitojë në të ardhmen gjatë kësaj periudhe 2024 deri në 2027 në Shqipëri, cilat janë objektivat e saj dhe cilat janë kushtet që ti përfitoj këto para.